Shumë bukur. Ke lind në Gjermani apo ke lind në Poloni? Jo, në Poloni jam lind. Jam lind aty, e kam nejt aty, mos të rrej 12 vite? Por vëlla, sa mirë fol ka shqipën kjo, mor vëlla. Po normale. E du shumë, e kam dy flamurat e Po kam. mirë, tash ti mu, më njeh ti mu? Te kam parë, edhe prandaj thash, o kuku, i thash ku kam hyrë, ke kam pranu. Që ka? Se që gjetja, Mos të ta hangër bëj ty? meme, prandaj, thash të flas. A meme, meme varë si sillesh, po u sille keq të marrë që të bëjnë meme këto. Nuk, Bëjnë edhe nuk, për mirë dhe për keq. nuk shaj njeri jo këtë jo. I, sa jeni hyrë edhe ju tani, a tani keni fillu edhe ju me hyrë mua, sa një nuk fleni ju, a? A ke të fol me komentues. Dawajcie trochę, dawajcie, pomóżcie mi trochę, za chwilę będzie pewnie, będziemy walczyć, także może mi się uda, ale on jest mocny, słuchajcie. Ti ka mundësi ju polakët shu, jeni femra kështu si përshtatni pak me shqiptarët. I Po. keni qef. Jo, nuk përshtatemi fare sepse nuk është Ballkan. Tani në Ballkan fillohet që nga, e po themi, Kroacia. Ndërkohë Polonia është një vend tjetër komplet, nuk është Ballkania. Po, na e bën një zoti rres në duku që ta, se fol ka shqip rëpt. Po, Kur vinë të njërat vinë prej eri o çuno. Prit sa të shkruan njeri që më njeh mua, po tani me flok zeza, nuk më njohin shumë njerëzit me flok zeza. Hajde bëjmë lojë, hajde, hajde A bëjmë ma lojë, njihni mua nga fytyra? A ma njihni Me nga bukur kanë rëpt të motrat. Me bukur kanë kështu se sa në foto. Më njihni mua nga fytyra? Hajde se para 10 vite kam qenë bjonde. Nuk e di a ma njohin nga fytyra. Shkruani kush jam unë, aha. O, o Mustafa. Ta njerëz jeni. E, o zemër, po mos e marr shumë me komentet, po me qa merresh në Gjermani? Unë jam Immobilienmakler, a di që është? Imobiliare, agjenci punoj. Ah, okay, me mobiljet. Por tani e ndroj Ku jeton, zanatin. Hmm? Qa vend në Gjermani? Në cilin vend Gjermani? Mun me kufirin e Zvicrës. O, sa larg kanë. A sa mirë. Ti Angli, ti jeton në Angli, ti normal që ke larg. Jo, unë jam, ku di se jam në Angli unë? Nuk e një Angli? Pas ke informacion të gabum, ke informacion të gabum. Unë qa pash, nuk e di ku jeton ti tani, unë nuk e këshqyr kështu atin, nuk e shoh. Ku më njeh ti mua? E, Më thuaj, ha, më shkruaj. si e kemi, si të thërras ti unë? Vida Loca. Vida Loka. E, po burrin, për qa veni ke pas për Shqipëni? Malok. Nga veriu. S'pas ka trajtu mirë më duket. Pse? Dukem shumë mirë. Jo Shumë s'ka trajtu mirë ai burri. Shiko, nga që ne polaket e kemi pak karakter egër nga njëna, po themi drejt për drejt. Edhe shqiptarët përshtaten prej kësaj, sepse ne kemi pak egër, do me thonë, ne përshtatemi shumë. Shumë, Sa vjet keni ti lidhë me atë shqiptarin? 13 vjet. 13 vjet, shumë pas ka netër. Da ke fëmijë? Ti kesh me jetë. Faleminderit. Ti s'ke fëmijë? A di. Ja, më shpirt, unë s'kam qenë në i dashurum, le më me pas fëmijë. A dashuria është një gjë bukur, ama s'ke provu. Po s'e kam provu me rënë një dashni, pra, dashurom edhe. Taulant. Po di kush do jetë se do ma fitojë zemrën mu. Ha. Sa kam vujt një shkret. Ti ke bërë gjithë jetën, normal, po prit, shiko se vjen momentin, vjen. Kam pa 12 vjet burg, kam vujt gjithë jetës, s'pa qenë një femër që të bëjë mund të tjetër njeri. Jo, femra Edhe e pse ke kam dalë prej sa dush. burgut, Shiko, femra e ke edhe pse sa kam dush. dalë prej burgut, E ke nga kam dalë kam 2 muaj se kam dalë. Edhe prap s'pa ndjej atë kënaqësinë, atë lirinë. Se s'po gjej një femër se të bëjë mund ndje mirë, mu fut në botë tjetër me ata. Po më ngacmon ai mua, po më ngacmon ka stile që t'ja nxjerr nai meme, po se bëj mate, se na nxjerri meme. Ta dini, Jo, me s'ka punë meme, po e di njerëzit se kam vujt shumë në vërtetë është. qa të bëj unë ty tani, qa të bëj? Desha një femër që të ma kuptojë hallin ku e kam unë e ku e ka ajo, e të përshtatem me njëri tjetrin. Ku e Pas ke ke hallin? tatuar, pas ke tatuazhe. Po plot, jam plot, unë jam full. Full. Ka në qeflije. Unë e kam qef, e di që është, jo se kam qef tatuazhe me tregu, sepse po kisha qef me tregu do kisha bërë këtë dora që se kam mbaru në fakt, do kisha bërë këtë qafa, do kisha bërë vendi që duket. A ke pjesa? Plot, gjithë andej. E gua. Gjithandej. Mashallah ka. Pas kem duket edhe këtu këtë cica. Jo, s'kam. Duket ajo. Duket? Tani themi drejt, femrat që kanë shumë e kanë nevojë për sutjenat. Tani femrat që nuk e kanë shumë, për çka kemi nevojë për atë? Ej, mos e shani, ë, se i në qep. Po, e di që është djalë i mirë, po e di, se e din. Po, tani varet me ke rrin në live, e dini? O, unë du një vajzë të mirë, me se unë shumë djalë i mirë jam, po s'pa e gjej një vajzë të mirë. Po do sillesh mirë, shiko. Se Angeli rrin në qiell, nuk rrin në, si quhet ajo poshtë? Ajo ku është faja, where is the fire? Ja se dolin të zhurmusat, ha, fol. Dolën dhe gjova. Kështu ka lezet, thot, po shka ke me këtë vajzën, shka një shumë, thot, bashkë. Kush ka thanë? I shoku. Shiko, ne jemi të dy single, shyqyr, se po s'kishim qenë single, s'do kishim nejtë në këtë orë, në 12 e ca live. Në ferë, Edhe të mor, fix. po ti, pasha zotin të kisha pas të junë, si tash isha të marrë me TikTokun. Dhe që tash të bëj me ty, të të pastru shtëpinë, të të pyet çfarë do me hangër, çfarë do me pi, të të prek, të të bëj masazh. A ti me gatu? Au, këtë di unë. Qa di Po me ty gatu? kisha po krejt. Nej makaron, nej gjell, nej pilaf. Qa kuzhine gatu? Qa? Qa kuzhine e bën më shumë? Italiane, angleze, a shqiptare, qa bën? A din me bë bërek? Po kjanqe. Po kjanqe, që po ke kuzhinën? Akoma aty, Hajtë na gatush një ditë, në i live, në i gjo. Po më zemër, i laj enda, as më ki pas sot të laj enda. Me la nenet mua maqina, s'kam nevoj me la enet, veç ma gatu njëri. Se s'kam qef unë shumë. E di me gatu shumë mirë, jam profesioniste, por me gatu une nuk kam vullnet. Zemër, i gatu unë për ty ti vetëm ti jesh më tjera gjana aktive, se për gatim mos tani e ty me laj enda. E kam humbër, ma ndihmoni pak se e kam humbër, po jam kënaq me mua vetë. Zot, shive si i kam lo. Por sa i kam lo, ti s'beson, nuk kjo s'beson ashtu. Hajde, bëj pak se se nuk shoh komentet. Shivi. A s'ke mashinën që lan enet? Pa qa mashine me dorë aty, më thush që se kena qitë shtëpi. Ti do ka dhe mashinë, shi sa është shtëpia, shi. Shi se ka Shi lavatriçin kuzhinë në mos. Fare, shi shi. Të se Lavatriçin merrni më kuzhinë dorë. Të se merrni. Se leni që ai djali, gjithë ai djalë yll të rrinë live natën, më merrni me vete për zotin, mos e leni ashtu single. Unë i Për zotin kisha ardhur, kisha ma ka po zoti rris që me bonë unë modër, për shpirt kisha ardhur, kisha një të ty. Me deshti. Shi, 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 shi. Ku rrin ti? Ku jeton? Barcelonë. Barcelona, oh, mashallah, mo, ¿cómo estás? Bien. Bien, bien, nuk di me fol no hablo español. Italiano e din? Italisht. Italiano poquito, sì. Poco. Parlo italiano poquito. Ciao, come stai? Bene, tutto a posto? Ciao, dai, Parli vai. Parli leshi, Eh. leshi. Anglisht e din Po qa perfekt. po ne? Po fëmina e mon ti apo e më burri? Të dy? Al frangjisht e di mirë unë. Frangjisht jo, frangjisht e di unë. Qa frangjisht e di ti? Gjuhën. Po gjuhën. Fol pak? Ça va? Bien? Tu fais quoi? Comment tu t'appelles? T'as quel âge? Tu viens d'où? T'habites où? Hajtë se bol gjuhë e di frangjisht s'më pëlqen mua. Kam net 4 vjet në Francë në burg mua, a mjeft ja ke informacion për mua apo s'ke? Merë me këta punë, thjesht ta futëm në Kam TikTok 3 e herë vjet, shoh. kam 3 vjet në TikTok, jam gjithmonë best, jam number one, Po. top one, I'm the best, Unë yes. ndërkohë nuk merrem fare me TikTok, futem një herë për një muaj dhe që ku kam takuar ty. Pa lidhje. Nuk i taku mu. Ky hyn rasisht, e unë. Sa jam fut, për zotit sa sekonda që jam fut, më ke dërgu ftesën. Faleminderit për following, edhe shyqyr që jam të fol shqip. Uj, sa jeni, hajde ma ndihmoni pak me qenë një atë shumë. Mos rini Çfarë pak. ndihmon? Jo, jam të thonë njerëzve. Me ndihmu qa pra se gati janë ato. Gati, gati për ty, mos ka problem, ose unë nuk vuj për fitimin, e din? Unë fitoj në jetën dhe... Jo, po gati janë, qa halli kje, vinë ato. Vin, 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 vin. Të më dërgoni edhe mua kështu një kapele. Po, kështu, a jem punë për ditë kështu? Po, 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 normal. Puna për ditë? Shiko, tani ta them drejt, unë dua ta ndroj profesionin. Jo, pa janë zgjuta o çuna, janë zgjuta, femnat janë zgjuta, e kuptojnë shpejt shqipen. Gjuhën, me një fjalë, në përgjithësi, jo vetëm shqipen. Janë të mençme, i vejnë shumë rëndësi, kurse ne meshkujt, vaj lesh thojmë. Jo, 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 ke gabim shumë sepse shqiptarët që kam njoft unë në Shqipëri duke jetu aty, u, unë e di që flasim minimum tre gjuha. Janë të fol italisht, po. italisht, anglisht. Po më thojnë to zemër, po më thojnë këto, pse s'bani bashkë, se edhe ti je njeri thotë që mund të përshtatesh me ta, vaj se të kupton kjo ty, ti e kupton ata, pse nuk bani thotë bashkë, po puna është se ti je atje, unë jam këtu. Një sekond njerëz, sa jemi njoft, ne s'njifemi ashtu, ai ashtu tall, kështu që mos u nxehni shumë. Unë tu tall. Ai është më i vogël si unë. Po s'ka lidhje, pse më vogël, ti je super kinge. Ti je element femër, shi si ty shkëlqe fytyra. Po ça lidhje ka, pse je më e madhe ti pse do të më marr një më të vogël se s'ban unë? Ajo e vogël nashta ka menjen për aventura, për për jetë qefi. Kurse ti ki kalu ata faza. E, unë e kam kalu, unë e pak pa më shumë e kam. Pse se kam flamurë e Polonies? Mm, sepse nuk e kam vend mo për me bo flamurin e Polonies. Plus, uh, pff, jam rind aty që më duhet. Unë du Shqipërinë. Zemra ime është aty Bravo, gjaku, nuk kam aty. dashnia nuk njeh moshë, vërtet është. Nuk e njeh moshën. Nëse nuk jo zemër, ti mund të bësh për vete ti mua, kupton, me takim parë. Mund të futesh në botë tjetër, ti mund të kaloj një muaj që mund të ketë mis. Mund të jetë kanë mis, se s'më intereson, nuk e shoh, nuk e hedh sytë hiç, e ndjehem mirë me ty dhe pikë. Se ashtu fu. Apo jo, si thotë. Ama shikoni, prandaj dua shqiptarët, sepse jeni shumë zgjuar ju. Shumë, e, gojën e keni shumë tamam për zoti. Po me gojë të marrim qafë me më me modër. Me gojën, edhe unë kam fillu ashtu të njëjtat, nuk ka një fjalë që nuk e kuptoj shqip. Ma thoni një fjalë që mos e kuptoj. Nuk ta bëj moderator dot tani, sepse nuk e di kush je. Sa gjë o vlla, o ti Flori, o Flori, mos u harxho të rrit zoti o vlla. Mos u harxho. Unë shikoj. E. Hmm. Më fal se tash të ndërpreva, po se sa vjeç je ti, se thu jam shumë më e madh unë. Më shumë si. Çfarë the ti? Unë kam kaluar prefiksin 30-ën. Po 30 e kam kaluar, si në korrik i bëj, 31. Unë jam pak më shumë. Ka gjë, mund duke shumë shumë e majshme, shumë e re. Bahem nga nona, edhe nona ka më shumë, po duket më pak, 10 vjet më pak tregon ajo. Hiqi pak që ta syzi, hiqi pak syzet. Po se shof uh, komentet. Sytë e kuqe e kam. Sa e bukur, sa sytë e bukur i paske. Kuqe. Kur vjen me ata sy, vjen me ata sy ti me, me t'u afru ti, të shkrin komplet si njeri. Ush, nga paraqitja e jashtme. Sigurt. Po. Më thonë që kam si djali. Po, ajde, ma e di unë, unë jam pak, pak jam. Prandaj e kam edhe po ta bëj po ta bëj follower, ja, po ta bëj follower ti këtu, bëj dhe ti mu. U më duket se kam unë, apo jo, nuk të kam. Nuk të kam. Kam shumë atë thon, kam shumë, kam edhe një dy tre tjera. Nuk të kam follower. Tash mos më ke këtë. Po si të mbaj moderator se nuk di kush je, mo, jam polake, unë origjinës polake. Mos bë se ti bllokoj njerëzit, mos bë. Jo, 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 e, nuk të, nuk ashtu, jo, jo, nuk e boj. Se unë po, nuk, nuk e punon gjatë hmm. A je, a je pronar aty apo punëtore, ke ja firma? Unë jam punëtore, por tani do filloj për pak punën e, e di ça është translator in, in, in Kijiji? A? E. Kështu që nuk futem më në TikTok se pastaj më shohim klientet e njerëzit nuk mundem, derisa kam mundësi të shfrytëzojm TikToku dhe pastaj nuk mundem më. A. Fol ka mirë, përkthyse, a je përkthyse ti? Do bëhem për pak se në Gjermani kur ti do të bësh përkthyse për tre gjuha, se unë e kam tre gjuha perfekt në dorë, do të bësh një kështu një shkollë gjermanishte, që është Ata e dinë kush rri në Gjermani, A1, A2, A2-shi, B1, B1-shi, B2-shi, pastaj më vonë. Edhe unë tani do bëj shkollën 2 muaj e gjys, që ta marr dokumentat që kam për shkollën, edhe Më dhe pse do të pyet, thosha mos keni ditë pushimi, ale kalon një ditë nga Barcelona. Jo, unë në fakt kam qenë tani në Lisabon para një muaj. Po është Lisabon. Lisabon është Portugali afër aty. A ti mos shka Lisbon, ti hajde këtu ke unë. Jo, unë, shiko, unë ta them gjë drejt. Kam nejt 12 vjet në Shqipëri dhe unë kam nejt çdo vit në jug. Kam nejt vetëm aty. Kam nis një herë në Greqi, nuk më pëlqeu, u mërzita, u ktheva në Shqipëri. Vetëm në Shqipëri bëj pushime. Edhe tani biles më duket se këtë vohë, këtë javën që vjen, weekendi do vi në Shqipëri për 3 ditë. Po ti mos ik Shqipëri, hajde më tako mu në Barcelonë. Se jam Shqipëri, unë jam Barcelonë, hajde takon rri një ditë unë. Ça bëj një ditë unë, shiko, unë jam shumë vështirë, për me nejtë unë një ditë në Barcelonë. Hajde me kalë një ditë që kënë tra vaj filtra. Mu më duhet aty një, dy javë, sa aty kam qejf. Për një servis, vetës. E mos ma futësh më. E mos ma futësh më. Je ti all, po ai është më keq. Nuk me kalon e ditë ne që të bësh në Shqipëri, në Shqipëri ka të takosh. Shqipëri, shkoj me shoqin tim mm. në Shqipëri, ndrim pak ty pak andej. Ta shoqja ai takoj që këtë ham shor tu shi Qa do me taku jo, Shqipëri shoqin? Po, shoqin atë e ke. A e disa njerëzve polak edhe gjitha andej kam tregu Shqipërinë, nuk e beson. Shumë njerëzve. Edhe shqiptarët Maqedonisë, Kosovës e kam tregu Shqipërinë, krejtve i pëlqeu, janë dashuru me Shqipërinë. Mm. Si unë. Po, shumë e bukur Shqipëria. Janë mos janë dashuru me karin shqiptar, se kanë karin e mirë shqiptar. Tani ata nuk e di, po dashurohen me shqiptar, tani dashurohen, tani unë s'kam ç'a me bë. Edhe pak. Ka pak, ka pak kalim dalim në origjinë. E dalë origjinë unë, se unë gjaku kam aty, tani po i pëlqen ata, tani bukur je një shqiptar. Po, jo se karin e shqiptar, të kena karin e mirë, me thonë drejtën në rrugë. Atë e di unë vetë. Jo, me thonë drejtën, të që si kishe me shqiptar, a e kena, që ata se kena, e kena. Prandaj kam qenë 12 vjet. Po, pra, se të ka përgjigje kari ti. A ke përgjigje e saktë? A, mos pyet mo. Ha, mo dhe bra. Mbaroj. Jam shpije. Unë jam top one për atë punë, dhe më po temi, nënë mo dhe harrën atë diku, atë tiksi tat. Kam qenë lidhur me polak njerëz, për zoti s'kam qenë lidhur për atë arsye. A ke po temi dy kape koka jashtë? Edhe një herë? A e ke pa thom temi më, i thom dy kap me koka jashtë. Se kuptova tani për zoti. Shif, shif, shife që ta Rambon, Ram, Ramadonin, shife Ramadonin të vija ne, pak me gjuje pak gifte, të gjuje lule, i ke Ramadon gjuje pak lule. Ua, unë ze e fa, ma hypin zeti ke faqa. Dola ma në origjinë, se s'prej ta morë, rob. Më blazi shpirti, shife kur të vija i gjuje lule tani. Hajde më... Ja, ky se po gju lule, a shefte se gju lule. Erdhi Bruno. Jo Bruno, jo, po jo Bruno, ikni me foton teme, o ti Ramadan. Hajde Ramadan. Hajde Ramadan. Hajde Ramadan. Erdhi. Faleminderit, Kërko. A erdhi? Nuk erdhi, nuk erdhi, Kërko, faleminderit. Po Ramadan, na çave karin, po po shkoj e herë. Kar, tre. Ah, më duket se erdhi. Hajde, hajde, hajde. Ja, ky është. Ti ve pak, klikoj pak foton, klikoj pak foton. A shef, ai, ai jam unë. Shi, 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 shi. Dy të kap me koka jashtë. Mashallah, thuj, thuj mashallah. Ai ka ikë shumë të iku interneti. Me çunat me ne TikTok është ti që jeni poshtër, di. Mo mos shkruani këta. Ej, E, ju vetëm gjuni. iku interneti e rëtë. S'keni kështu, jeni gjumë, jeni gjumë krejt, për zoti njerëzit e mi. I që që, jeni gjumë. Hajde rrini gjumë, E, fleni. sa e bukur je rëp të motët. Unë kam qef në motët me pas lidhje me ty. Lidhje direkt. Po rëp të motrat, rëp shpije ti, ti ja di lezetin gjitha gjanave në këtë jetë. Ke blejt mazën? Sidomos mu i herë ti ma di hallin këtë nënë motës, unë du i femën të fort, si puna jote nënë motës të jetë aktive në çdo moment, në çdo sekondë kur ta du unë. A ke blejt Me, me mazën thonë, ti? taman e ke, a ke bo, a ke bo tatuazh don't stop? Jo, aty jo. A ke? Zane se e ke po, pas po ish punë. Ta bësh ti. Jo, unë s'më ta po don't stop, unë don't stop të ta bësh ti se në vitin më hyp ti mund, të hyp unë ty. Hajde dhe i loj tjetër, për respekt shoqënisë. Sa qef mërzit Ke është shpirt blejt në mazën? Po ta ble o nas, pas o nas është problem e zemër. Jam romantike, më fal. Po, o nas. Unë jam shumë i dashur me të pas nga afër, kupton çfarë Ismeti të bëj. Ti do e di ti je ti je kështu um, nga je ti, nga origjinë? Nga Puka. Ku, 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 ku. Ti do më bukë gati në tavolinë në mëngjes, kafe gati, po të vjen e Po, rahat. bukën, njërë, angel, pukjani, po, e, janë pukjan, duj, si është ajo? Duj cop bukë, mas bukë, si e ka ajo? Pukjan, një gjysë buke, mas buke. Po pra, po pikërisht, do në 1,78. U, qa pozicioni, që ashtu sikur kam qefën nënë e modës, si rrikëm rapsht. Ta më kësha gojën, Po, ose e sa vesh kesh mërzitesh. atakat, ta kalova. Po, më shpirt, po. Ta kalova po e vesh atakat, prandaj se vesh Do takat. bukën nënë e modës, që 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 si e paska musit e barkut. E paska, e paska. Jam Ta shëndosh. më kësha gojën. Është mërzit, ose shka e kari nënë e modër. Rri, rri. Rri. O, te motrat. Pas ke qenë shumë. Që nga e mirë në motër. Kalova më në origjina në motër të vdiqa. Atë më shpërthej kajrë. Se jam live. Ha, qa ka aty? Qeni im. Qenë të shqiptar. Për tokë. Qeni që nga shqiptar, prandaj bën ashtu. E ka gjaku shqiptar. Kam shtek. Ja, i sjeni një fjalë më rënd. Aha, kësha të rrugë, më zot. Apo vjen në shpirt në Barcelona në mos, në plasi shpirti që dhe. Jo, shkova në Shqipëri me vend keq. Tani këtë këtë weekend i shkova në Shqipëri se më ka marrë malli për Shqipëri. Hajde me ndroj, në Shqipëri, ndroj, hajde këni. Ha? Weekendin tjetër shko në Shqipëri. Jo, jo, tani se jam me shoqet, jam ra dakord me shoqërinë. Hajde mos fleni gjumë, mos ma hani shumë më shumë. Na? Po marrë po për shihet e egër më nënë motër. Qa thu ti duket kjo, bur? Rob të mot. Ama këtë me të pyetër, pse herë ditë kishe desh më e bon, rob? Me pa qenë me mua, e pjesa kisha kari. Mos ma intereson fare, shiko kjo pjesa tani. Unë po them sa herë ditë ishim kanë bar, sa herë ditë kishe desh me ushqime mua, rob. Ma në A brikos, kam për me nënë motër. ma në brikos nuk e Po bën pyes për për mua. një për këtë drejtë. Nuk jam mësuar dhe unë, nuk më në brikos mua, jo, jo, jo. Në më qa suadë, shti dhe ka suada këtë palire. Ma, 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 ma. Sa herë kishe ditë, sa herë do më ditë për shembull më e bon. Të do kisha fut një Am bot gjon. një herë. Të dëgjoj, po nuk do ta kthej përgjigjet për këta gjëra, se nuk jam për ata punë, nuk jam për meme, për zotin, nuk, jo, A hang sha piercing. jo. Sa të bukur i paske bë të piercet këtë cicët, cicët e ke tuet apo i ke kështu të bëme? Tani, mos hapim shumë tema kështu për po më vjen Gjatë turp. po ta dume, U sa skuqem njerëz më vjen turp, nuk e di fika unë e këtë live-in. Kur skuq është ti, rob, te motë ti skuq është kërkon vetëm skuq në karë. rob. Kishi, e ki do që ja shaj për zotin, do ja shaj unë e këtë. Do ja shaj unë e zot atë për zotin. Rob, te motë më rob për tjetër do të shpërthoj karën në motë. Dhe i qi pjetë më me lek. A çit kapja ata janë që tash ato? Janë, a? R. Jo, po. I ki qi në njënë që ty vari kajnë ke kthesa. A edhe shpirt të i canë, ata 5 bilet. Kjo, pas vjen më kurse e mysën karën në motë, është e sa katoj. Më ardh kjo në motë, rëp shtëpi dje si vajzë e re. Rëp të motin drejt vaj edhe filtra rëp të motra, të shek shumë. Kush kësh për Gjermani. Shko se me kanë 19 vjeçe. Po rëp të motrat. Nënë e motra. Risi jam rëp shtëpi, pa e shun. Pa u shun nënë e motra, që jam gjithë i djalë nënë e motra, a kupton? Rëp të motra, pa zoti rris nënë e motra. E ti prap se prap je 1.73, kështu që me mua kur vesh takat nuk Po u tha. 1.78. Ti marrin deri këtu kur vesh takat. 1.78 jam rëp të. 88. Kur e vesh takat një jam 1.82. Ti s'ke shans me mu me takat, kur e vesh unë takat ti marrin deri këtu. Nënë e motrë, shife pra më atlete jam, shife rëp të motrat. Më atlete, shife rëp të motrat, unë prap më i madh se ti jam nënë e motrë, shife, ai shef atletet. Edhe? Ai shef. A ta them E një shoh gjë atë drejt? nënë e motrë. A ta them një gjë drejt të shahemi pak. Krejt burrat e kanë ashtu. Mu shaka dy bosh. Krejt burrat e kanë atë që ke ti. Krejt burrat, nuk ka burr none që nuk ka atë që të kemi diskambë. Kështu që Nënë e motrë e nuk me ka pa. shumë diferencë. Ta me pa koka jashtë. Po s'ka gjë, nuk ka rëndësi madhësia. Ç'a keni ju burra me madhësie? Nuk ka rëndësi, o burra. Me cilësi. A qase Cilësia. po se pa dhe të madh vaj. Ti, mirë, madhësien, mirë se ma nxefe tani, madhësie mund të kesh sa dush, po cilësia na e ke. Hajt. Ha. Hajde hyp sipër. Cilësien do ta ketë një burr. Jo madhësien, se madhësia nuk e ka rëndësi. Ore, edhe cilësinë e kam në motër, shi i egër. Ke. Pidhin, pidhin e shi i egër. Cilin? Pidhin, më pidhin, tha me shi i egër, tham se ta ndje e mirë. Apo Sa me shko, shi me ka pra ne cilësi. shko se ke hapur. Ja nuk e duroj atë, nuk e di. S'jam ti pa më gjanë që na thot lene, s'jam ti po s'jam ta vra, këtë pa lidhje. Jo, I është shit më po motër. për zoti e njerëz i them drejt nuk ndihem mirë me këtë muhabetin. Jo, ma Pse, nuk pëlqe kari ja. Jo, nuk më pëlqen kjo muhabeti fare, nuk e di. Po, Muhabet kari, pra mu shi. Shiko ta thash unë një herë, ku unë e bër pak futem punë serioze dhe nuk mundem, këtu kemi shumë shqiptar ku jetoj unë, e din? Edhe Na plasi kari neve se ka shqiptar këtu. Hajde shoh që adom të vdek për pjell plasi kari mu se ka shqiptar shaj këtu. për pak se nuk e duroj t'ja shaj për pak, po s'mundem, po duroj. Nuk shaj do në motër, jo. A do me ik, ik. Ik. Po duroj, po duroj, Oh, t'ja shaj, po duroj. Shpërthi kari këtu motra. Kam 2-3 ditë pa shirët. Që ato cicët i hongë sharp të mosat njeri kemi pjers. I ta hongë sharp betën tonë. Duken, ku duken ata, ku duken? Duken ato, duken rëp. Ua! Për zot. Shaje, A kisha karin e, a kisha karin e bukur rëp, a e pave. A e pave në foto. Tha që është mërzit është pjerë që ma fjove karin. Ta, ta piv dreshin bark. Mos zoti shoh, se më më afrojnë nga unë. Prit pak. Ive si i tunë, thot. E di, e di, e di. Po tani E, ha më shpirt. Apo që E, ha më shpirt. Apo që E, ha më shpirt. Apo që e ço herë më kam, të shohim, tham sa e gati je. unë jam për gjatë jam, pra nuk më merr kamera, unë jam më gjatë si ti. Po mi po ço ja të shohim. S'ka shans. Nuk çohem unë jam. Ta hëngë shagurë. Sa, sa vetlla të bukura ka që ftyrë e gërsine. Po rëp të motrat. Po jetë, o jetë hiqe pastaj direkt në dhe motër. Dy kap e koka jo, është koka kaj, dy koksh. Sa e egër është ai për zotin, nuk e di, e di, e di unë. Jekër vdek familja për kokë familjes që i jekër, po të thëm. Rëp të motra, 3-4 herë i du se s'bam ditë me bëm e të pas ty. Apo hek filtra, thënë ta, heqi pak filtrat. Apo hek filtra, dili e pa filtra. Unë jam pa Apo makijazh. asë mje. Pa makijazh fare jam. Po mje hiqi filtra. Fare. Pak e kam. A mirë, a hiqi pak. Po. A ke gjoksin tanin? Po. Tuni nga që është. Oh, qa gjoksi pas ka rëpte motrat. Oh, shma Nuk jam derdi gjoks, kare. jam muskujt, krejt muskujt jam. Oh, rëpte motrat, fu shpërthej kari. 20 vjet palestër. Bo, mos, mos e s'futem mu me... Mo, bëje një herë një live tamam. Boje. Okej, drejt. Ke drejt, rëp. Bëje një herë Harova tamam. për pjellë. Hajt, pastaj fike me mua dhe shko me... Ja, jo të rezi, të më thanë, tite në shtëpia spjeta si qose janë të shirët. Po, tani, po, mos e Ari, thaj, hajde, rëp. ka leze. Hajt se jam plot goca që e dit ata.